Mirëmëngjes, shikues të nderuar, jeni me edicionin e lajmeve të orës 8 këtu në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Sot mbushën 27 vjet nga protesta lëvizjes studentore që u mbajt me datën 1 tetor të vitit 1997. Lëvizja studentore atëhershme organizoi protestat të cilat kundërshtonin pushtimin e Kosovës nga Serbia dhe kthimin e studentëve në objektet universitare, nga ku studentët ishin dëbuar nga regjimi i Slobodan Milošević në fillim të viteve të 90-ta. Për të shpërndar protestën patësore, policia serbe përdori dhunda i studentëve dhe profesorëve. Në dhomat e specializuara të Kosovës në Hagë vazhdon procesi gjyqësor ndaj udhëheqësve të ushtrisë çlirimtare të Kosovës, Hashim Thaçit, Kadri Veselit, Recep Selimit dhe Jakup Krasniqit. Ndërkaq dje kanë vazhduar dëshminë dëshmitarët e 92 dhe 93, të cilët janë të përfshirë në këtë rast. Dëshmitari 93 me radhë pati edhe disa ankesa për mënyrën e trajtimit të dëshmitarëve nga gjykata speciale, por nuk u lejua të dëgjojnë në publik dhe seanca kaloi në private. Me kaq edhe përfundoi dëshmia e tij. Kryetari i trupit gjykues njoftoi se të martën do të mbahet një konferencë për ecurinë e çështjes në rastin ndaj krereve të UÇK-s. Kryeministri Albin Kurti para studentëve në Shtetet e Bashkuara të Amerikës deklaroi se strukturat paralele brenda Kosovës e kanë humbur betejën. Ai theksoi se Kosova aktualisht ka siguri dhe stabilitet. Sipas tij, serbët në Kosovë janë çliruar nga ato struktura kriminale, por nuk ka entuziazëm e lumturi dhe se kjo po e shqetëson, tha ai në një ligjërat në Universitetin Yale, në shkollën Jackson për çështjen globale. Kryeministri deklaroi se Beogradi zyrtar nga këndvështrimi i tij vuan nga trauma paradoksale, pasi ata kanë humbur diçka që nuk e kanë pasur, sepse nëse ke diçka dhe pastaj e humb, herët ose vonë ti mund ta kthesh prapa, por nëse humb diçka që kurrë nuk e ke pasur, është shumë problem. Ai tha se për këtë duhet që BE, SBA, NATO dhe shtetet demokratike ta ndihmojnë Serbinë që ta emancipoj vetën nga e kaluara, nga emri i Miloševićit dhe e tashmja e presidentit Putin. Vetëm Bosnia-Hercegovina nuk ka arritur të plotësoj kriteret e kërkuara nga Komisioni Evropian për agendat e reformave për 5 shtetet e Ballkanit Perëndimor. Kosova pritet të përfitojë rreth 880 milion euro. Gjatë muajit tetor, Komisioni Evropian pritet të miratojë agendat e reformave për 5 shtetet e Ballkanit Perëndimor në mënyrë që të mundësohen transaksionet e para nga plani i rritjes për rajonin. Vetëm Bosnia dhe Hercegovina nuk ka dorëzuar dokumentin e plot, teksa konsiderohet se vendet tjera kanë dorëzuar agendat e reformave të cilat i plotësojnë kriteret e Komisionit Evropian. Jam jashtëzakonisht i kënaqur dhe do të thoja edhe krenar që sot t'ju informoj se tashmë 5 vende, Shqipëria, Kosova, Mali i Zi, Macedonia e Veriut dhe Serbia kanë dorëzuar projekt agendat e reformave që ne i konsiderojmë se plotësojnë kërkesat e rregullorës. Do të thoja se në shumë aspekte i te i kalojmë pritshmëritë tona. Pagesat për këto 5 vende pritet të bëhen deri në fund të këtij viti, ku secili do merë 7% nga shuma totale. Si pas disa përlogaritjeve, Kosova nga plani i rritjes pritet të merë mbi 880 milion euro. Për të marë fondet financiare nga plani i rritjes, çdo shtet nga Ballkani Perëndimor ishte i obliguar të dorëzonte agendën e reformave. Bëhet fjalë për reforma që lidhen me sundimin e ligjit, demokracinë, reformat institucionale, parandalimin e korrupsionit dhe konflikteve të interesit, si dhe ndërmarjen e hapave të nevojshëm për të siguruar që fondet evropiane të mos keq përdoren. Kosova ishte shteti i parë që ka dorëzuar agendën e vetë reformave në Bruksel. Plani i rritjes ndryshe është pakoja më ambicioze e Bashkimit Evropian për rajonin në shumë prej gjithsej 6 miliard euro, ka për qëllim dyfishimin e ekonomive në shtetet e rajonit në 10 vjeçarin e ardhshëm.
Të ndëruar shikues, kaq për këtë edicion të lajmeve, bashkëtakohemi në edicionin e orës 9. Faleminderit për vëmendje, mirëpafshim.